Bashkia e Beratit ka ndërmarr iniciativën për ndërtimin e një smart parking me fokus menaxhimin më të mirë të turizmit në kalanë e qytetit. Bëhet fjalë për vendosjen e një sistemi automatik për të administruar hyrjet-daljet e mjeteve në ambientet e parkimit pranë kalas. Vjelja e të ardhurave që vijnë nga parkimi I mjeteve është menaxhimi I fluksit automjeteve, që aksesojnë ambientet e brendshme, ofrimin e opsioneve dhe shërbimeve të ndryshme ndaj qytetarëve. Monitorimin e ambientit të parkimit, si dhe raportimi në kohë reale mbi vijueshmërinë e punës dhe të ardhurat e gjeneruara nga ambientet e parkimit. Bashkia Berat kërkon që sistemi automatik I parkimit të jetë I përbërë nga software, pajisja hardware, shërbime të zbatimit të sistemit, trajnimi personelit, suporti fillestar, si dhe suport dhe mbështetje në vend. Fondi limit për ndërtimin e smart parking është 5.265.500 lek, Dhe faza e përfundimit të projektit është 120 ditë. Bashkia kërkon që elementet e sigurisë zbatuara duhet të jenë të një standardi të lartë, ndërsa garancia minimale e kërkuar për pajisjet dhe programet është 1 vit. Sipas Bashkisë Berat, projekti synon përmirësimin e eficiencës në ambientet të parkimit dhe rritjen e opsioneve dhe shërbimeve ofruar qytetarëve.